për dalimet para dhe pas renovimit në këtë objekt. E mbasë stafi shkollës Jusuf Gërvala në Negros të Drenasit u emocionuan nga vizita e kryetarit të komunës sa që haruan fare një pikë ceremoniale. Bëhet fjalë për prerjen e shiritit, e mesh donatorët vetë sa nuk erdhen, të gjithë shka po bëhet për shpejt. Si do që tjetë, shiritin e prejnë mysafirët e organizatës CDF dhe ata të bankës botrore të cilët dhanë 75% të bugjetit për renovim të shkollës. Veç shifrave në fjalimit që umbajten u përmenden edhe të metat që u përmirësuan. Pra erë të izolimi jashtëm, është bërë instalimin zjeve qendrore, janë ndruar komplet dyrët dhe dritarët. E kur fjallën e mori kryetari komunës Nexha Demaku, personelit të shkollës ju lutë që të ruajnë inventarin dhe gjithë shka tjetër, për kësisht e kërkesa e ti e vetme. Masi jem edhe vendlindjen e bacit Jakob, nuk pësej që jo të i po këta nëzansë dhe këto kohodra dhe të aljeni veç me tonë, po dhe të kete edhe kohodra tjera që të dolin nga kjo pjesë dhe tëtë, që dhe të vyjnë edhe Kosovës po dhe Shqiptarën përgjithsi. Por nuk ishte fakti se këtu e kreu mësimin fillohet kryetari kuvendit Jakub Krasnishi arsye investime të huaj. Keni trokitë në derën tonë dhe ne kemi e bat udhës dhe shumë transition që ju këtë objekt të veni në funksion. Kretë në fund, radha u erdhë poezive e valëve me motive komtare. E kur në Drenisë dëgjohen kësi këngë, derdhen edhe lotët.